Përshëndetje të gjithëve. Më lejoni që në emrin tuaj t'ju uroj mirëseardhjen kryeministrit këtu në Imar, në qarkun e Vlorës, për një çështje që jam i bindur në këto dy muaj që kam ardhur për punë në Vlorë, ka qenë një nga çështjet më prioritet për mua, mbasi kryeministri gjëja e parë që më ka kërkuar është që të merrem veçanërisht me çështjen e pronave, me çështjen e certifikimit të pronave të qytetarëve të qarkut të Vlorës dhe të bashkisë Imar për ta zgjidhur këtë problem që jemi të gjithë koshient që edhe jeni mërzitur me kalimin e kohës. Është një çështje që bashkë kemi komunikuar. Është një çështje e mbartur prej 34 vitesh dhe padyshim brenda 34 ditësh sot arritëm të kemi mbi 450 certifikata që do shpërndahen sot. Është një çështje, një proces që nuk do ndaloj kur deri sa qytetari i fundit i qarkut të Vlorës dhe i bashkisë Imar të marrë certifikatën e tij të pronësisë. Zhvillimi ekonomik i vendit dhe sidomos zhvillimi i turizmit dhe me që jemi në këtë zonë kërkon patjetër ligjërimin e pronës tuaj në mënyrë që ju ta zhvilloni. Ky është një proces që si kurse ju thash para 34 ditësh mbajtëm premtimin dhe do vazhdoj po e përsëris me urdhër dhe porosi nga kryeministri derisa qytetari i fundit i qarkut Vlorës të pajisjet me certifikat. Edhe njëherë ju faleminderit shumë që keni qenë prezent sot këtu. Bashkë do të jemi në kontakt të vazhdueshëm, më lejoni që fjalën t'ia kaloj kryeministrit. Mirëmëngjes, mirëdita. Mirëdita dhe faleminderit, faleminderit shumë që jeni këtu sot edhe faleminderit që po qëndroni dhe pjesa më e madhe në diell për një aktivitet që është i rëndësishëm për shumë arsye.
Por unë duhet ju shpjegoj pak atë që tha Vangjeli për para me, çështjen e zvaritjes së gjatë në kohë të dhënjes certifikatave për shtëpitë trashëguara në radhë të parë. Sepse është folur shumë dhe është abuzuar shumë duke e treguar këtë çështje si një çështje që lidhet thjesht dhe vetëm me imarën. Madje ky abuzim është shfrytzuar në mënyrë shumë djallëzore nga ata që nuk kanë asnjë qëllim tjetër përveç shfrytëzimit të shqetësimit legjitim të banorëve për të çuar përpara interesat e tyre shumë të ngushta politike. Interesat ngushta politike që nuk kanë asnjë lidhje as me përmbajtjen e marrëdhënieve tona me fqinjët. Unë duhet ju them këtë, që të njëjtën çështje, të njëjtin shqetësim, të njëjtin problem, pa asnjë dallim, e kanë banorët e Thefit, e kanë banorët e Tropojës, e kanë banorët e Kuksit, e kanë banorët e Malësisë Madhe, dhe e kanë banorët e Imarës deri poshtë në Saranë. Është njësoj, komplet. Nuk ka asnjë ndryshim. S'ka pasur kur, dhe s'ka si të ketë, asnjë lloj qëllimi, apo asnjë lloj prapa mendimi, për ta penguar zgjidhjen e këtij problemi. Aq më tepër pastaj që unë nuk jam nga Tropoja, unë jam edhe nga Imara. Që do thotë që nuk do kisha asnjë arsye në botë që të mos bëja të pamundurën njësoj, si për Tropojën, si për Imarën, si për Thefin, Malësinë e Madhe, Kuksin dhe Sarandën. Kjo çështje ka të bëjë me regjistrimin. Me regjistrimin e pronave, me regjistrimin e pronave pas ndryshimit të sistemit dhe pasi në shumë zona nuk është pranuar ligji 7501 dhe nga ana tjetër janë bërë shumë paudhësi me të ashtuquajturat AMTP që ju i dini më mirë se sa unë. Dhe kjo ka penguar edhe vetë regjistrimin e shtëpive të trashëguara, të cilat kanë qenë aty dhe janë aty në radhë të parë. Këtu pastaj është shtuar edhe një tjetër shtres poshtërsie propagandistike, sikur kjo bëhet për t'i marrë pronat banorve dhe trashëgimtarve legjitim të Imarës dhe për t'ia dhënë të ashtuquajturve oligarkë. Tani ju e dini më mirë nga të tërë, sepse ju jetoni këtu, që e para nuk ka asnjë metër katror
nga Llogaraja deri në Ksamil, që të jetë marë një pronari legjitim apo një trashëgimtari dhe të jetë dhënë dikujt tjetër nga shteti. Por ka, pa tjetër, situata të rënda që janë zhvilluar në vitet për para sa ne të vinim në qeveri, ku me AMTP-t është bërë një lojë shumë e ndyrë kriminale, dhe ku në pikat caktuara janë shfaqur përmes tyre si pronar, individ të lidhur me pushtetin e atëhershëm, ju i dini mirë kush janë e si janë, të cilët i kanë vënë trashëgimtarët përpara një zgjedhje që ose të pranojnë, të shesin pronën e tyre. Nuk ka një mendje katror këtu që nuk është shitur nga pronarët. Por, aso kohë, shitja kishte mbi kokë edhe kërcënimin që po nuk e shite, ti s'ke për ta gëzuar asnjëherë, se këtu s'ka për të bërë kur asgjë, se vetëm ne e bëjmë, dita. Kjo ka qenë historia më parë. Dhe kush thot që i janë marë pronat, i marjotve, trashëgimtarve, dhe i kanë kaluar dikujt tjetër, pa atë miratimin e tyre, thotë një gjinjeshtë shumë të madhe. Kjo nuk ka ndodhur asnjëherë. Ndërkohë që ne e dim shumë mirë dhe ju e dini dhe më mirë se ne, që jo vetëm prej vitesh tani më, pronat këtu shiten nga banorët, nga trashëgimtarët që mund të jenë këtu, mund të jenë jashtë, për zhvillim dhe shiten me çmime që nga njëherë janë dy fishi apo tre fishi çmimeve në Korfus, por shiten dhe nga dy herë, shiten dhe nga tre herë, për faktin që zhvilluesit, për të mos pasur probleme, kur dikush tjetër i paraqitet, mbasi ata kanë bërë kontratën me njërin dhe thotë shikoj se këtu e kam unë, je paguajnë dhe atë. Paguajnë dhe të tretin, për të njëjtën tokë. Që të jemi shumë të qartë dhe t'i themi gjëra siç janë. Pra, ideja që nga Tirana ka një plan për të zhveshur himariotët nga pronat dhe për t'i vënë ato prona në dispozicion të oligarkëve është një poshtërsi propagandistike që nuk bazohet në asnjë fakt real. Le të dalë njëri dhe thotë mua ma morën dhe unë zdia gjë fare. Nuk ekziston. Nuk ekziston. Dhe edhe njëherë tjetër, që të jemi të qartë. Flasim për prona të cilat janë të mbështetura në letra. Dhe pronat e mbështetura në letra janë në letra që janë të lidhura me banor këtu. Nuk janë në letra që janë të lidhura me njerëz që janë në hënë. Dhe natyrisht, flasim me radhë, dhe natyrisht e thash dhe më parë që ka probleme të regjistrimit, ka konflikte dhe mos dakordësi mes banorëve, apo dhe brenda një familje, sa e ka mund, sa e ke ti, dhe kjo shkakton atë që thash që për këtë arsye, edhe shpesh herë këtu pronat shiten nga dy herë e nga tre herë për të njëjtin metër katror. Dhe mos ti ngatrojmë këto dy gjëra. Unë flas me fakte. Nuk flas me fantazi, flas me fakte. E njoh kaq mirë. Mbesoni, e njoh kaq mirë. Secili nga ju
një pjesën e ti. Unë jo pjesën e gjithëve. Sepse jam marr me këtë gjë, ti më rad. Do të dëgjoj pastaj. Do të dëgjoj pastaj dhe jam i bindur që edhe fakti yt është pjesë e kësaj që po them. 100%, jo 99, se nuk ekziston. Nuk ekziston. Dhe po ta përsëris, pretendimet e brëndshme janë pa fund këtu. E kam unë, apo e ke ti, apo e ke ti, apo e ke ti. Midis jush. Për shkak të asaj që thash më parë, të mungesës së regjistrimit. Sepse në mënyrë të përsëritur e kemi bërë thirrjen për të bërë aplikimet për regjistrim. Dhe ja u bëj prap. Edhe këto 437 dokumenta, certifikata që kemi këtu sot, plus dhe disa tjera që janë gati, po nuk janë këtu, dhe janë 4.000 për të bërë, janë bërë, po ju them unë, janë bërë me shtytjen, me osten nga mbrapa, për pjesën më të madhe, fail prefektit, të cilit ja kam kërkuar që ditën e parë, i kam thënë, do jesh prefekti Vlorës dhe ke prioritetin numër 1, dhënien e certifikatave të shtëpive të trashëguara të gjithë marjotëve, si fillim. Por ama, pjaku i keni, edhe prefektin, edhe drejtoren e përgjithshme të kadastrës, që të dëshmojnë se çfarë vështirësie ka për t'ju bërë që të aplikoni. Dhe pastaj për të bërë aplikimin si duhet, sepse duhen bërë letra si duhet, që këto certifikata, nesër mos i kontestoj do të dikush tjetër, thotë jo, dvi njëri nga fundi botës dhe thotë jam, jo, është e imja, një kushëri atje. Se e njoh mirë shumë unë këtë zonë, e njoh mirë, e kam në gjak, dhe ja di tër historit. Kështu që mund të flisni çat doni me ndonjë që vjen nga Durrësi edhe s'di ç'bëhet. Po e njoh mirë. Dhe di mirë se ç'a janë këtu edhe konfliktet e pronës brenda për brenda familjeve. Brenda për brenda familje. Fatmirësisht unë vetë dhe e ndjera ime më nuk kemi kërkuar kurrë asgjë. Asgjë. Ju e dini shumë mirë se ku e kemi rënjën këtu, asgjë. Kur? Asnjë metër katror. Por ama, kjo nuk do të thotë që nuk di historinë. Edhe të pronës sonë atje, edhe të pronave tjera, dhe të kushurinjve, dhe të fëmijëve të kushurinjve, dhe të nipave të mbesa të kushurinjve, dhe të krushëve e të gjithëve. E di mirë, kështu që ti ndajmë gjërat. Qa është e shtetit është e shtetit, qa është e jotja është e jotja, qa është e krushkut është e krushkut, kështu që ta mbaj se cili përgjegjësinë e vetë. Përgjegjësia jonë ka të bëj me atë që thash më parë. Dhe fakti që sot po e bëjmë këtë proces, nuk po e bëjmë se e ka vetëm i mara. Do më shikoni mbas disa javësh, besoj në fund qershorit, do jem në theth. Edhe atje të njëjtën gjë, shtëpit e të parëve, që nuk kanë marrë certifikatat, akoma sot, po jo për faj, apo për nëjë plan të ndonjërit, për t'ju marrë shtëpit e për t'ju ndërtuar, se dhe atje është zonë turistike, edhe atje shkojnë turistë si zhvinë dhe këtu, është një nga pikat më të vizituar sot, edhe atje çmimet rriten, edhe atje hotelet janë plotë dhe zgjen vënd, pra është një problem që nuk ka të bëj fare me gjithë broçkullat, fantazit dhe poshërsit propagandistike që ju kanë bushur kokën. Dhe më vjen shumë keq për këto. Nuk dim në fare këtu, jo, ky është kështu, ky është ashtu. I marjotët janë i marjot dhe pik. Se cili e di vetë nga vjen, se cili e di vetë ku i ka rënjët, se cili e di vetë historinë, ama ne nuk i ndajmë. Asë shqiptarët, asë në veri, asë në jug, asë në Tropojan, asë në Sarandjot, e jo më të ndajmë i marjotët.
Të jemi shumë të qartë për këto. Kush ju thot tjetër, shikojni mirë për çfarë ja u thot e ku do të dali. Edhe ju nuk ju haqeni shkopin. Shqiptarve nuk ju haqeni shkopin për politikë. Janë populli me instinktet më të forta politike. S'ja u ka ngrën kur asnjëri sepse ju është forcuar instinkti se kanë pasur të bëjnë me lloj-lloj situatash në shekuj. Po mes shqiptarëve i Mariotët janë njësha. Njësha. Politik nga mëngjesi deri në mëngjesin tjetër. Edhe jo politik lokale, politik globale. Politik globale. Kur isha i vogël dhe ndaloj atë ajo kafja në Vuno, leqë dhe Vunojt flisnin për botën. Edhe dukeshin si këshilli sigurimit që do merrnin vendim në fund se çdo ndodhte me Afrikën e Jugut. Atje e kam dëgjuar unë për të parë emrin e Nelson Mandelës, për shumë. Te kafja e Vunojt atje. Kështu që të jemi shumë të qartë. Certifikatat e shtëpive, se dëgjova njërë një bërtitje andej, se këta që bërtasin andej në përcepa, nuk e di u që i Mariotës janë, se i Mariotët zakonisht i vënë gjoksin dalgës ditën dhe natën, nuk shkojnë në përcepa si kur janë nga Shiaku. Kështu që, jo, nga Shiaku në kuptimin që Shiakësit janë larkë detit. Jo, ja, këtu, balë për balë, si Teo, që kur bunim praktikën, mbaronim darkën, e thoshe po shkoj unë të lahem. Ku do lahesh? Poshtë, ndetë, natën, apo ja. Kështu ju e dini mirë që ka deti, dhe ditën dhe natën, kështu nuk ju shpëton gjë. Pra ndaj mos bini prej e këtyre broçkullat, se nuk do njeri marën më shumë se sa e do një ju që jetoni këtu, apo ata që e kanë lënë për arsye që dihen dhe nuk ka të tjerë. Nuk ka të tjerë që ta duan më shumë se ju, e nuk ka të tjerë që ta qajnë do të halin tuaj, si që e qaj unë që jam një nga ju. Doni s'doni ju. Jam një nga ju. Kështu që certifikatat sot do t'i merrni një pjesë dhe japim simbolikisht, pjesën tjetër po patë durim, aty janë të tëra një nga një merrni, edhe ai që bërtiti atje sa kushtojnë ato, ato kushtojnë 0 lek. 0. 0 lek. 0 lek. Dhe juve besoj e kontrollo. Merrni, shkoj në shtëpi, edhe do shikoni xhepin e keni si që kishit pa e marë. Asgjë. Të tëra falas, pa asnjë kokër leku. Se janë shtëpi tuaja. Ne kemi ndërtuar mira e mira shtëpi për tërmetin dhe ndryshe nga çdo vend tjetër, edhe nga Turqia. Asnjë kokër leku nuk i kemi kërkuar atyre që humbën shtëpinë. As ju kemi thënë hajde merrni një kredi, asgjë. Janë shtëpitë e tyre, ti gëzojnë, ti shesin, bëjnë çfarë duan. Bëjnë çfarë duan. I mara ka nevojë për qetësi, ka nevojë për zhvillim, ka nevojë të ngrihet aty ku mund të shkojë. Ka filluar të ngjitet, do ngjitet shumë lart dhe nga ngjitja e saj do përfitoni të tërë ju të parë. Të tërë ju të parët. Urdro? Të shtrëngoj frenat e bashkisë marës. Unë nuk jam për shtrëngim frenash, unë jam për shpejtësit madhe. Shqyë thuaj, mos thuaj shtrëngoj frenat, thuaj shtyjë të eci më shpejt. Se për shtrëngim frenash i shtrëngojnë vetë, ta rrinë me frenë në dorë gjithkohës, që të shkoni ju të makina dhe të nesa. Këto janë ato që kisha unë për të mos së mbajtur gjatë, edhe njëherë bëni i Mariotin edhe mos shifni as
nga veriu as nga jugu, se s'keni par nga veriu nga jugu as njerë ju. Juve edhe kur të tjerët shkonin ande, shkonin te, do një tishit republikën vete, apo ja? Ha? Po, bra. A shupe. Edhe mbreti atere, e kuptoj që këtu, o, do t'ju linde qetë, ose do i qanit kokën me gurje, si shtu. Këshu që këshu mbajni. Rini këtu, veriu dhe jugu, qojnë bunde tyre. Dakord? Qa fjale ke? Po. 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 Asun. Po asun. Asun, pse ti kujton se un kam respekt për gjithë bllokun tim? S'kam. Po ç'të bëjmë tani? Përse? Po. Dëgjoj tani të lutem. Tani. Po ku e lë ti fjalën tjetër? Ku? Ku e lë fjalën? Dëgjoj tani, Xhaxha. Ky ti të shiko, të lutem. Ja pra nipi shiti tokën, ti si e dakord me nipin, tani po dëgjoj pra i diun këto ide. I diun këto, i di, nipat ja u kanë sjellë sherrin këtu. Se nipat duan të shesin. Ju doni të mbani. E pastaj ju fusin sherr juve. Diun. E pastaj çojnë tjerë thon oligarkët. Çe oligark, nipat. Vjen nipi që andej, thot, a bjerë këtu tokën, a i sa ma të merë, i e pe ikë. Ore, nuk ka. Nuk ka, sepse për ju them dhe njërë tjetër, unë nuk flasë me lafe. E njo këtë punë për shkak të detyrës, po ju them në gjdo fje flokë. I kam parë kontratat, i kam parë të tëra, i kam parë për të kuptua që bëhet, more, po ju them, është e kundërta. Tani të jemi real. Është e kundërta. Parat që janë bërë këtu nga banorët, tashi nipi, stërnipi, nuk e di unë, po nga banorët, me pronat që kanë shitur, janë shumë. Dhe, ju dini shumë mirë që pjesa më e madhe e asaj shume është marrë me çanta. Nuk është bërë me laps. Normal. Kështu që Korfuzi i merr të keqen i Marës dhe i Mariotëve për sa shitet prona këtu. Xhaxha, të lutem. Jo, po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. Po thot eksaktësisht atë gjë që thash unë. 1700 metra i ka marr, 30 metra a i tjetëri thot janë të mija, atje pra këto janë histori. Por ju them një gjë, dhe duhet ta dëgjojnë gjithë, se ju që keni ardhur të merrni certifikatët, kush ka për certifikatë, 400 çast certifikatë, po ta dëgjojnë gjithë tjerët. Ju lutem shumë, aplikoni për të marrë pronën. Dhe bëjni aplikimin si duhet, na keni në ndim, t'ju ndihmojmë, po pa aplikime, me fjalë goje, edhe me lafe, rrugë, edhe pastaj fillon, jo ky, jo ai, jo jam mori, se jam mori, nuk ecim. Ndërkohë që 4.000 shtëpit ule më dorë. Ule duke thua do të ti atë, më nuk e thua do të se si ke bërti vitet e ti. Ti je
Nuk di gjë ti, ulu tani, ri. Ritani, e kupton sa duhet të vi radha ty. Janë gjitha të tjerë këtu që janë je i vogël për të marrë fjallën. Tani të me radhë. Duhet shumë të vi radha ty, djallë. Se je shumë i vogël ti. Me ti e nga ata, nipat që bëjnë këto punë. Fix, nga ata je. Po pa tjetër me i Partisë Socialiste, po se i kujt jesh tjetër? Që kujt jesh tjetër? I kujt të jesh tjetër? I kujt? I kujt jesh tjetër? Po pa tjetër më ti mund t'jesh i kujt të duash, po deshe të zgjidhësh punë, e zgjidhë vetëm Partisë Socialiste. Po deshe të ngatrosh punë, ngatro me këtë duash. Se s'kemi ardhur këtu për politikë, se na mërzit edhe kryetari i bashkisë. Tani, 4.000 certifikatat e shpive të trashgura do jepen brënda këti viti. Dhe ju lutem shumë, prefektura dhe prefekti është adresa për çdo lloj problemi që keni. Për çdo lloj problemi, prefekti e ka detyrën kryesore që të zgjidhë këtë çështje, duke i qëndruar mi kok, duke ndihmuar, duke i orientuar, duke ndërlidhur etj etj. S'keni punë fare ju. Vajtët e kadastra, ju nxorë një problem, vangjelin. Vajtët atje ju thanë ashtu, vangjelin. Jo, në qovë se doni, do. Po, këtë drejt. Unë thash vangjel tavon. Nëse ti do, pronë, shkote vangjel tavon. Nëse do shërë, ke vangjel dulen. Shko atje. Do shërë, atje. Po, mësë na fusin në këto tani. Mësë na fusin në këto tani, flasin për vangjel dulen, gjithë këtë djele, gjithë kjo. Dakort, të japim certifikatat tani, se me këto mua bete nuk mbarojmë kur. Dakort? Jo, se do japim certifikatat tani. Tani, fjallë kemi thënë sa të duash. Filip Janila, ku është? Filip. Ajde, Filip. Ja, ku e keni doktor Filipin, doktor në Athinë, po kur dhe vishë të jeshtë doktor këtu, një marë, urdo. Sa më shpetë. Ajde. Sa më shpetë. Jebë fjallën, kur dhe vishë, jo, sa më shpetë, s'ka sa më shpetë. Vidin tjetër. Vidin tjetër do vishë doktor këtu një marë. Falenderit shumë. Digjo, Filip, mba lafin se të vim të marim në Greqi. Tjetër, kush e do fjallën? Jo, kush e do fjallën? Kosta Bolano. Ku është Kosta? Kosta. Ajde. Maj që këti. Ku është Kosta mu? O Kosta, ajde Kosta. Urdo. Ja ku e ke, jo, prit. Ta hapim se moska këshu. Jo, moska në një fatur për lek brënda. Ja ku e ke, Kosta, Kosma Bolano. Planimetria, 83 metra katrore ke? Po. Mere, urdo. Tak zosh. Edhe ti. Arianita Marko. Mos lëviz të asjelu. Po, mos lëviz. Urdo. Po, këtheu, ajde këshu, pak këtheu dhe thuaj po. Urdo. Të mbajmë pak tu? Të mbajmë që ke matë punë. Jo, gjera astin me që është herë e parë që të agohemi. Jo t'ju them falem derit, po falemi dereve që më keni bërë për familjen tima. Më keni këthyre shumë dignitetin të familjes Petro Markos. Jo vetëm edhe me këtë, po me qëfar keni bërë. Jam shumë një njësë. Jam shumë e lumë të takoj dhe desha të them që jam e lumë të që këta e marë nga biri dy prindërve të mrekullushëm, të tuajt, të cilët prindit e mi i donin, i vlerësonin dhe i respektonin gjithmonë. Për të po them të që babajin Petro Marko nuk do të pun të fyllë në shpinë ati, po kujtimi i ti, shpirti i ti, jetë ati do jenë gjithmonë aty. Dhe unë do mundohem që atë dhomë, me ndimën Alex Markos, ta këthejnë një muza, këtë jetë gjithmonë i prezant. Shumë falenderit. Robert Dima. Falemderit shumë, zoti Kryeministër, stafi tuaj,
prefektit, që e kam dhe koleg, dhe kryeplakut fshakut, Alex Markos. Keni bërë vërtet një punë shumë të mirë për t'u admiruar, e letë jetë kjo një auguri mirë për shka do të vijoj më tej. Ju falenderit shumë. Jani Strakosha. Si kryeministër, ju është përblefshëm në çdo situatë, në çdo vështirësi. Faleminderit shumë. Shikosh, problemi për mua është vetëm një. Mos fusni veten në vështirësi ju. Mos krijoni vështirësi nga hiçi, edhe të tjerat në rregull jam unë. Katina Strakosha. Faleminderit shumë juve të gjithëve, Bashkisë së Marrës, Qarkut të Vlorës dhe kryetarit ton Alex Marko, që në çdo kohë dhe në çdo orë i përgjigjet kërkesave ton dhe na ndihmon për çdo gjë. Ju faleminderit për të gjitha dhe ju uroj shëndet dhe mirësi për të ndihmuar njerëzit. Ku është Alex? O, Alex, ku është? Ka ardhur Alex? O, Alex, të doli emri. S'kishe djeni ti fare? Kristo Dhima. Dita e sotshme është ditë e veçantë. Pse? Marim një titull pronësie. Gjyshi, Sër Gjyshi, ka ndërtuar një shtëpi dhe qindra vjet, ajo shtëpi ishte pa titull pronësie. Sot, në dorë kam një titull pronësie që na i dha kryeministri Edi Rama me tërë safin e tij, me punojësit e Qarkut të Vlorës, me Alex Markon, unë dua të them një faleminderit nga thellësia e shpirtit dhe zemrës time dhe të vazhdojnë si që kanë filluar. Besoj se, kjo është fillimi, si sa kryeministri, do kemi deri në fund vitit 4.000 certifikata. Faleminderit. Florence Kuçuli. Nga Elbasani. Elbasan dhije me buri Marjot. Buri zgjuar. Buri zgjuar. Po buri zgjuar. Ka marrë një nga Elbasani. Se të kështë marrë një Marjot e... Do da kishte më të vështirë buri. Spiro Marko. Hajde Spiro. Ju falenderoj të gjithve. Shkurt, qartë, thjesht, prerë. Irakli Zani. Ku është Irakliu? Irakli, ku je? Së ku është? Po ku është? Po do japë Gjergjajt, më se mbaj për vete. Më e bënë si nipi, po nipat. Pavlo Vejzi. Janaq Beleri. Ku është Janaq? Ajde Janaq. Ja ku e ke. Kur isha i ri, shpenzova energji. Dhe bëra një shtëpi. Kaluan vitet, u plakëm. Tani shpenzoj para, të fitoj, shëndet. Nuk e fitoj dot. Tani që mora këtë,
mund ta shesë. Të marë, sa më shumë para, të mbroj dhe shëndetin tim. Ju faleminderit shumë. Shite po jo në përmjet nipit, gjo mua. Shite direkt. Jo me nipin. Kleanth Kokaveshi. Urdro. Respekte. Për teft, cacaj, ajde i dashur. Faleminderit. Do të thuash një gjë, apo s'ka në si e detyruar? Jo, faleminderit, falenderoj me gjithë zemër, që u bëra pronar i shtëpisë time. Alex Bala, o, ku është ky më? O, Alexi, ku është ky më, ku është ky më? Ku është shejtani, ajde këtu më, ajde. Po ku je më, ku je? Po, ku jemi, uje. Jemi të vjetër shumë. S'kemi flokë më tani. Po, të vjetër shumë. Vazhdojnë shkonë në kërfuz me notë. Në regu, ja ku e ke shpinë. Kafe me ty pa tjetër, ku të vetëm papir kafe me ty shqyqyr, që po ma jep një kafe ma s'ka që vjetërsh, hajde. Leksi gjigant. Nikolin Kapaj. Më than mua, kujdesas do të dalë Leksi me parulla. Leksi mori në shtëpinë, iku, çë parullash. Nikolin Kapaj. O Nikolin. U është mos, nipi. Mos. Jam djali fleqërisë. Nuk ta jap këtu. Nuk kam besim dhe ty. Jo, me iPhone direkt, e mora asaj do. Të pëlqenë, ta shojnë sa metra ke një. Sa ke? Ky s'di as metra dhe shpisë që ka. Një shumë vlezër, pak më bje. Një shumë vlezër, a, bobo, hajde, mirë. Shumë falem deri. Të fala. Adnan Bajramaj. Faleminderit zoti kryeministër. Faleminderit shumë dhe uroj fitore njëra pas tjetrës dhe këtë hap që keni marrë ta çoni deri në fund. Të tëra deri në fund do i çojmë, duhet vetëm pak durim, po durim në i marr nuk e gjen dot edhe po të zhytesh në fund detit. Veledin Mehmeti. Hajde Veledin. Vërdro. Faleminderit zoti kryeministër. Për këtë certifikat praktikisht e kam vuajtur shumë për ta marrë. Edhe më së fundi arrita kësaj dite që e mora. Kam një amanet nga baba im dhe nga gjithë fshatarët. Mundësisht na rregulloni rrugën e fterrës, na asfaltoni. Kjo është një dëshirë e të gjithë brezat të fterrës. Është dëshira e të gjithë intelektualëve. Ri Pamerak. E mora mesajin, po sa fëmi ke edhe? 3.000. I ke bërë me ratë, në siguri. Po, e 3.000 jo. Që fëterën e kemi vajzën e vogël, kemi njerën ca djemë të mdhenjë që duhet i mbarojmë. Dalin dhe binjak në njerë, pa tjetër, po. Po du t'je shumë i fort për të nëzirë binjak. Unë së... Hanko Gjoni. Shumë respekte. Shumë faleminderit. Profsh, urdhëro. Jo mo, jo çat, jo mo. Shiko, burr që të marr nga ditë të gravit i marrës unë s'kam parë. Burrat gjithmonë i përcillin një herë përpara. Ëh, më di unë atë punë. Burrat një herë përpara i mbani, i lani, i ushqeni, edhe në funfare, edhe i përcilni, pastaj me njëra tjetërën thoni sa të mirë i kisha burin, sa të mirë. Arben Dhulli. Ha? Ftera dhe kë? Në ftere? I fterës dhe ti. Edhe u ka kesën të bukën, se
Po patjetër. Po patjetër. Patjetër. Limos Kalulli. Ku është mozi? O Limos, ku je? Ku je i madh, ku je? Gjilave. Është kënaqësi për mua dhe për të gjithë juve këtu në këtë ditë të shënuar të 24 majit të marrëm dokumentin e parë të certifikatës së shtëpisë. Do të dëshiroja na kish zoti kryeministër që dhe tapitë e tokës të na sillte po këtu. E falenderoj nga zemra dhe uroj shëndet. Shiko tani. Ato tokës do i sjellim të shtëpia tani, se shtëpinë ke me leje tani. Vangjeli bo. Lefter Xhaferi. Hajde Lefter. Urdhro. Shumë faleminderit zoti kryeministër, keni punuar fort. Pa shpërblim fare. Jemi shumë të kënaqur. Deri më tonë. Hajde mo. Sofokli Duka. Hajde Sof, hajde. Sofo, më falë, se po të gjëja të gjithë, thoshtë ati mbyllë telefonin se jam në mbledhe me kryeministrin. Të rojë Partia Socialiste dhe Edi Rama, se qoraj se kishë ndërruar që të mirë të api të shpive. Po sot në mëgjesi, ka më sanë sa plejtë atje. Thuaj, nga ure borshit të të në qoraj 7 km është ne borshit. Nga ftera kalon ajo, po shtjetra. Jo, po më sanë se aji po të lafin e bashkë. Po puna, po këtu pra. Merak, si që sa ti të... Unë, prandaj, e kam merak tja blafi, se du të mbaj pa tjetra. Këshu që ishë, i mbaj mund, po kur e japë, du të bëj. Ju thash për këto. Edhe për ftera dhe për qoraj, prisë do vinë i tjetër tani. Violeta Dani. Ajde, Violeta. Ku ka dalë Violeta, ti shumë ti... Ti... Faleminderit shumë rrëth për tja socialiste me tja në të. Shiko se e kam shumë seriosisht, se shumë njerës e majnë letë këtë fjallën rrëth për tja socialiste. Po... Po me të tëra kusuret e saj, se ka partia socialiste kusuret plot, se edhe vonesa, një sekund, edhe kjo vones, kusuri ynësh, ta pranojmë të, se mund të këshim bërë dhe më përpara, po shumë gjëra për të bërë me njerë, e tjerë, e tjerë. Po me gjithë kusuret e saj, ja u thash dhe ja përsërisë. Do të zgjidhësh punë, vetëm partia socialiste të zgjidhë. Do të ngatrosh punë, ke partit tjera plot. Ke partit tjera. Do shërë. Keni ca këtu që i keni gati, merini edhe vërni flakën shpive. Thanas Nasti. O, Thanas, ku je? Ajde, Thanas. Urdhëro. Ta gëzosh. Shumë respekte. Do të fituash një fjalë. Si ta kesh, nuk kesh më zërë. Ju falenderoj nga zemra zoti kryeministër. Ju jeni çik zëri se vetëm ti me zotun e ai. Unë jam nga Lukova e Areteo Çedrit, e Teo Çedrit. Po je aty. Ke kujtime e patjetër. Po pse me zëga i tulet? E flas nuk flas dot me zot fort. Pa afroj. Jam nga Lukova e Teo Çedrit. Që juve keni kujtime të mira aty. Shumë fort ai kam kujtime. Keni kujtime shumë të mira. Edhe un personalisht ju njofa aty. Do shta nuk u bëm shoke dhe miq, ju njofa. Dua të falenderoj zotin prefekt, dua të falenderoj drejtorin e Aluizmit Sarand, si dhe Aluizmin, për punën e tyre të palosme. Ka dasrën thua i se Aluizmin s'ka ma. Shumë faleminderit. Në regullë. Ty tani nuk të vjen keqë, së mbajmën, te o mbajmën vedëm unë. Te o mbajmën. E më thoshi mua të ka ikur Teua, i thosha unë, po jo më Teua është në det, sa të dali, doli. Neve nuk të harrojnë. Ka ikur Teua, ku si Teua në det? Po në det, Teua këthejet gjithmonë në breg. Edmond Spiro, mundi. U është Edmondi? Ti nuk ke asë një lidhe me shpinë. U
Fare. Ke vënë i tullë atje? Gjitha unë i kam vënë. Ti ke vënë gjitha, ku i ke vënë kurs? Kishe lindur akoma? Urdo, këto janë shtëpitë trashëguara aty, atje s'ke vënë as i tullë. Tani të lutem, po e shite, do e shesësh me dëgjoj, do e shesësh me lejen e babait. Nuk e shes. Mere. Ju se shisni, pup. Stefan Vasili. Të falë, boj. Faleminderit për mbajtjen e premtimeve që keni dhënë. Vazhdoni për para. Ku të shkojmë mbrapa? Mirdar Balilaj. Mirdar. Ku është kë? Zemra, dhe ndihem shumë e privilegjuar që ta pini në shtëpisë së babait tim e marr nga dora juaj. Po kam dhe një kërkesë. Do ma dëgjosh dhe kërkesën? Në emër të fshatarëve të mi nga Kuçi i Vlorës, uji i Shushicës të mos preket. Ju falenderoj. Tani shiko këtu tani, se do vi vetë atje të flasë, se keni bërë atë ujin një legjendë të madhe, na morën ujin, na iku ujin, na bëri ujin. Dëgjo mua se çfarë po them. Jo, shtëpia është e juaja. Lumi është i të tërëve. Jo, se lumi, edhe lumin do e fusin për shtëpia, po mi merë futin shtëpi lumin. Merëni, ktheheni, futin për shtëpia lumin, edhe rini me varkë sipër. Lumi është i tërë popullit. Pa tjetër. Mes mi thua i këto tani. Po fillohet me këto të nakesh për erë me vete në lër lumin. Le tani. Nuk është ashtu si u kanë thënë, edhe të garantoj që është ashtu. Nuk është ashtu si u kanë thënë, për dhe mos digjoni ata që vinë edhe ju mbajnë juve me teori i kotë. Mos i hani ato. Se nuk jemi ne, nuk jemi budalejnë, të eshim ujin, të lëm juve pa ujë, edhe të si e mujë në vëndjesë, ne duan që të kene ujtë gjithë, jo të kene ujtë vetëm ju. Po këta duhet, të kene ujtë këta. Si thua? A, se dhja të di, ta marrë nga deti. Ta marrë nga deti, ta filtrojnë. Mos kia si merak se nuk është ashtu si që po kanë thënë. Edhe gjërat, ju e dini tani. Gjërat me mua zgjidhen me të butë. Me i natë, se është kam delin e vunojt këtu, edhe kush, dëgjo, kam delin e vunojt. Mi pra, kështu që kush më vjen me i natë për para, është problemi mafë. Me të mirë nuk më zgjohet gjindi vunojt, kështu që i zgjidhim. Me të keqë, zgjohet gjindi vunojt e s'ka më pasaj. Arben Bunaj. Ajde Arben, të lutem, që të co, duhet i dëgjosh të tëra palët, dhe duhet kuptosh, dhe duhet bërë vete një pytje. Sigur të tërë të thonë këshu ashtu, duhet të shpëmi më. Edi Rama, ka mundësi që ta bëjë këtë? Në qësë dhe ty të ti thuaj që ka mundësi, atër e s'më një, do vi unë të shpjegoj që të bëjë. Uj për të tërë, jo uj vetëm për ju, edhe këta pa uj. Ti jemi të qartë për këtë. Se lumi, kalon andej, kalon. Se do kaloj lumi nga diku, se po tjetë këshu, dalin ata që janë më andej, e thonë jo, pse të vej lumi në kuq, e kemi ne andej, pasaj dalin ata tjere të atje, pasaj del dhe Evangjel Duli atje në fund të lumi të kthehet andej fare. Po që të jetë Evangjel Duli e shket, urdo. Rëfsh, shumë faleminderit, tani flere hatë të shpia, ime. Lavdosh Strati. Lavdosh, ku është këmë? Lavdosh, hajde së ta morën oligarë këtë shpinë, hajde. E ti, djali e ti? Njeri u ti. Njeri u ti, jo më të ustaj hapu njeri u ti. Ke mandat për ta marrë ti njeri u ti? Ku njeri u ti? Se me këto fjalet njeri u ti, me një shpinë tjetët e nëzirin në trengë. Nga e ke mandat për ta marrë? Jo. Po si ke, me duhe në gjepat marrë shpinë tjetërit? Të tha aji, po nga ta dim në i të tha? A, të tha dikush tjetër që i tha aji që të vishë marrës një shpinë. I, vlada një se nuk t'javim shpinë e lavdoshim. Me më që,
Ja mori e pastaj do thotë lavdoshi, ma mori qeveria. Do qohet evangjeli, do thotë, evangjeli a i, do thotë, po, a i, do thotë, ja, shiko, këshu ja o merë qeveria, jo më vla, të vi lavdoshi vetë, ose ja qohet një lavdoshi në shpi. Ilias Hoxhaj, e pesi thapë jo, ma tha i tjetëri që më tha lavdoshi, shko merë ti. Urdra. Një falënderim për të gjithë ata punonjës që u morën dhe na mundësuan sot të mbajmë këtë që ka ndodhur. Falënderimi i parë. Falënderimi i dytë dhe më i madhi është për ju, kryeministrin e Shqipërisë, Edi Rama. Të përgëzoj, të uroj dhe të dua shumë. Harillo Beleri. Nuk është, jo s'ta jap ty. Jo, jo. Nuk ta jap. Jap me aty në dorë. Le mua ngatroni. Jo, nuk ta jap. Jo, jo, mori një ti, do të marrësh shpinën e kushurit tani. E pastaj të vi ai thot të vi ai të dali me parull si Lexi. Jo, mor vlla. Jan ekonomi. Hajde John. Urdhra. Ti je... Jam mbesa Janit. Mbesa jo, mbesa nuk e merr. Jo, mor vlla. Do e japim Janit, do e çojmë në shtëpi. Jani ka vdekur. Po kush ka shtëpinë? Unë kam. Po më rregull pra, urdhë merr. Tani na sqaro. S'na ka lajmëruar njëri, e shikon se po bëhet llafe atje. Jo, nuk është kjo imja, është Emil Tekononi. Nuk është imja, është tjetër. Jani Ekonomi thot tu. Jani Milto Ekonomi, un jam Jani Teli Ekonomi. E po rregull, kish një Jani Ekonomi tjetër, dakor? Jani Milto Ekonomi. Jo, tani e kemi me Jani Milto Ekonomi këtë punë. Ku është? Do t'ja qoni në shpi. Hajde më, hajde. Hajde më, vla, hajde se. Po hajde, hajde se do t'a këshin marrë tre e shpi në tani, hajde. Hajde, urdro. Respekte. Jorgji Milo. Jorgji. Shumë respekte, urdhëro. Shoku kryeministër, ne i marriotët, shtetin shqiptar e duam në krah të na këshilloj dhe të na ndihmoj. Shtetin shqiptar e keni në krah, jo t'ju këshilloj, po t'ju mbështes edhe t'ju zhvilloj. T'jemi shumë qartë, të tërve, pa asnjë dallim. S'kemi ne dallime këtu. Kush kërkon dallime këtu, kërkon sherr. Sherrin mbajni larg. Petro Zhupa. Petro Zhupa, shikoj mirë, është e jotja kjo? Se mos na del një Petro Zhupa tjetër. Jo, jo, hape, hape. Ka Petro Zhupa tjetër? Ti e vetë. Po shikoj, është e jotja? Hape. Spiro Vreto. Spiro. Ur Spiro. Po. Urdhëro. Faleminderit shumë, zoti kryeministër, që na dhatë mundësi të më marrim në shtëpi të prindërve tan. Edhe zoti prefektit që na dha të mundësinë, po presim të na japin edhe certifikatet e dokave që neve nuk jemi të pasur, jemi fukarënjë, të rrojmë dhe neve. Faleminderit shumë. Ta, sot je më e pasur, sepse shpirën e keme certifikat, edhe si që tha i tjetri, mund të qosh, të vësh në bank, të marrësh kredi, etjere, etjere, do marrësh dhe tokën. Hajre din shkurtaj. Faleminderit, zoti kryeministër, qofshi vetëm mirë në rrugën tuaj, qofshi palodhur dhe na rrofsh Samali Çikës. Aman, Samali Çikës. Samari Çikës, di që do me thënë të rojë unë Samari Çikës. Do me thënë që unë të rritë mere me stërnipat, e kupton që atë merje, be. Shqy që më mirë, jo, jo, farim dhejtë. Unë me zipë e dalë juve, imagino, ju si atë diri do të nipave, imagino të atë dalë unë stërnipave tuaj, jenë vetëve. Që bëjtë të tëra rrushe kumbë dhe të viti kërkojnë të unë, bëse. Gjelo Shirokaj. Ajde, Gjelo.
i biri, e kemi mandat. Ja, bravo. Shikon, njeri serios ka ardhur me kartën e identitetit, tamam. Përshëndetje, zotit kryeminist, të urojmë nga zemra faleminderit. Ty, stafi tënd, të bëj kopë zoti. Faleminderit shumë. Vetëm përpara. Respekt. S'kemi ku shkojmë mbrapa, vetëm përpara. Ramadan loyal. Loyal, po. Hajde. Ja, erdi ku tjetri. Urdo. Urdo, hajde. Shikoj. Urdo. Shikoj. Shapka, brek, bluz, gati, futu në det, dil në det dhe merë pronën. Ke vënë i tullë të ti? S'ke vënë asë një tullë. Tani do e marësh, do e qosh babajt dhe mos e shetë rrugës. Hajde. Ore juve sa të dhe ikni nga radari, po ju... Mirë, dakord, po kam parë shumën. Edmond Limushaj. E pevë jo. Vjenë tu, merë atë, s'ka vënë tullë, s'ka vënë gjë. Hajde. Edmond. Urdo vla, takë zosh. Faleminderit, respekt dhe për gjithçka. Ja Duart. Shikoj, Duart e ati si vajzë, reja i plashit. Ti Duart shkëm. Jorgji Beleri. Jorgji. Po. Urdhëro. Faleminderit, kryeminist. Të them të shpreh ato që ndjej, është në fakt një emocion kur dëgjon emrin e babait tënd që ka ikur në amshim. Kjo është një diçka e popullit Himariot dhe mbase e gjithë popujve që merr një certifikat ku deklaron djersën, mundimin e tyre me këtë lloj certifikate. Ju falenderoj shumë zotë kryeminist, juve dhe stafit tuaj. Po ndërpres këtu se janë shumë edhe me radh ti merrni. Dio do ri vajza atje. Do rin këta të kadastrës, do t'ju thrasë një nga një. Nuk ka nevojë të shkojnë të tërë atje si te autobusi kuçit. E një nga një rin hije këtu, merrni me radh. Ju falenderoj shumë të gjithëve. Edhe 4000 shtëpit do t'i japim certifikatat brenda vitit, brenda vjeshtës madje. Thank you.